Me moton thuj drogës jo në ulqinun baj tribuna publike për të rinjët, nga cila gazetari ynë Anton Uikaj përgatiti materialin në vazhdim. Me moton thuj drogës jo sos telefoni për femra dhe femi viktimat e dhunës në ulqin, në bashkëpunim me zyrën e sigurisë dhe forumin rinor të Partisë Demokratike të Socialisteve, të enten organizuan tribun publike në mënyrë që përmes vedisimit të rinjëve të parandalohet narkomania. Lizërues në këtë tribun ishin Dušan Raspopović, shef i zyres për parandalimin e narkomanisë në Podgoricë, doktor Isat Jakupi dhe psikologja klinike Linda Kurt. Në fillim kryetari asociatës SOS, Hatice Nelaj, tha se për fat të keq për hapje drogës dhe të gjitha problemet të cilat vijnë nga konsumimi i lëndëve narkotike, nuk e kanë anashkaluar as ulqinin. Ajo theksoi se të dhënat flasin për një rritje të numrit të narkomanëve dhe një sasi të madhe të konfiskuar të drogës, çka edhe e arsyeton nevojën e organizimit të kësaj tribune edukative për të rinjt. Njëkohësisht ajo u shprehe brengosur se ulqini ka mungesë të ambienteve ku të rinjt mund të kalojnë kohën pa ju ekspozuar këtij fenomeni dhe se të vetmet vende për rekreacion i kanë kafenet. Doktor Isat Jakupi konsideron se ky tubim është i qelluar sepse në kohë të fundit është harruar ky problem. A i foli për pasojat shëndetësore që sillin lëndët narkotike, duke u shprehur se duhet pasur shumë kujdes. Truheni, sepse droga ishë për momentin shkatrosi më i madh i shëndetit. E na se nuk kena shëndet, e shëndeti ishe vetë me gjatë që nuk blehet me para. Na se thonë ke marihuana, si efektet dëmtuese, do thot prej intoksikimit akut, tolerancës apo abstinencionit, kemi këto simptome. Ajo me marihuana, si e tha edhe kolega, që marihuana ne menon që nuk ishë një shkaktar i rand, por ishë një shkaktar i jashtë zakonisht i rand, me te fillohet duke mendu sepse nuk na bën dëm organizmit, por ka dëm e të mëdhaja, sepse prej asaj nisen edhe në politoksikomani, edhe kështu përdoren droga tjera, tjera, tjera. Shu që kena edhe drogën, se përmende e heroina, dhe mund të them që heroina ishtë droga jashtëzakonisht e cila gjendet në treve tona. Do të ato, sigurisht, edhe për kësaj heroinës edhe vinë shumë smundje të ranta. Kjo ishtë me rëndësi që këta tribuna, diku nesër, apo mas da kohve, të bahen të tila tribuna edhe me print. Sepse printi ishtë hapi parë që mund të ndihmoj fëmijët edhe mund të me të ndihmoj edhe shoqërisë. I ftuar ishte shefi i zyres për parandalimin e narkomanisë Dušan Raspopović, i cili foli për dhojet dhe për hapjen e drogës në Maltezi. Ai tha se vetëm informimi i sartë dhe i drejtë do të bëjë se të rinjtë të marrin qendrimin e duhur rreth këtij problemi. E kjo është se t'i thuhet drogës jo dhe sa më larg nga ajo. Raspopović theksoi se të gjitha drogat janë të rrezikshme, nga të cilat shkaktohet edhe sëmundja e vashmërisë dhe në të shumtën e rasteve vdekja. A i tregoj se cilat droga gjinden në tregun ilegal të malit të zi. Raspopović vuri në pas se kemi disa raste shumë negative të kespërdorimit të ilaçeve, disa banatore private ushesin barera personave edhe pa vërtetim mjekësor dhe me këtë kespërdorim i shkaktohet dëm i madh shëndetit. Në të shumtën e rasteve përfundojnë tragjikisht. Duke folur edhe për dëmin që shkaktojnë alkoholi dhe duhani, Raspopović u shpreh se jemi dëshmitar të aksidenteve të rënda në komunikacion si pasojë konsumimit të alkoholit, sidomos nga të rinjt. Ndërsa nga ana psikologjike, problemin e narkomanisë e sqaroi psikologja Linda Kurt. Do filloj fillimisht me dimensionet psikologjike. Njerëzit nuk janë të gjithë të barabartë për para drogës. Në ndërmjet të rinjve që përdorin droga, për herë të parë kanë nga ata të cilët mund të heqin dorë shumë shpejt, po kanë nga ata të cilët e kanë me vështirësi të heqin dorë nga ky fiksim dhe njëkohësisht bëhen edhe viktima të kësaj gjëje. Siç u shpreh edhe Raspopović, droga nuk është problem vetëm në Maltezi, por problem i gjithë botës dhe kispërdërimi vjen si pasoj e përfitimeve materiale të disa njerëzve. Të rrezikuarit nga ky fenomen janë më së shumti ata të cilët nuk janë të informuar rreth drogës dhe për këtë arsye mënyra më e mire parandalimit është komunikimi. Në fund duhet theksuar se të gjithë duhet të bëjmë çështë mundur për zhdukjen e kësaj dukurie. Me sport kundër drogës, me dije kundër drogës,
të zhjithë së bashku kundër drogës.